Një nga pallatet që mori jetë njerëzish gjatë tërmetit të 26 nëntorit 2019 ishte edhe ai në lagje numër 6 në rrugën Bashkimi me numër 1032. I njohur si i Baronsit, pasi brenda strukturës së katit të parë ndodhi bari me këtë emër. Shkak për shembjen e tij u bë hollimi i mureve nga pronari i subjektit tregtar me qëllim përfitimin e hapësirave të mjaftueshme. Kur nuk janë mbyllur plagët dhe banorët vazhdojnë të përjetojnë tmerrin që kanë kaluar, ata po përballen me një problematikë që nuk po merr zgjidhje. Të 18 familjet e pallatit 6-4 kërkojnë rindërtimin në të njëjtin trua të ndërtesës që u shëm nga tërmeti i fund nëntorit, ndërsa denoncojnë interesa të caktuara që sipas tyre pengojnë marrjen e vendimit. Problemi jonë është ato që neve kemi qenë ke lagje 6, rruga Bashkimi, pallati 1032. Për fat keqësisht në kohën e tërmetit ai u shëm gjysa që kanë ka dhe viktima. Si përfundim ne na larguan, shkuam në vende të caktuara që na lan. Tani kemi gjithë shtëpi me qira dhe kërkojmë të drejtën tonë që të bëhet shtëpia po aty, pallati po aty. Tek ai vend, kur gjithë vendet e tjera që janë ashtu, janë vendosur të bëhen aty. Kurse pallati jon jo. Arsye e themi ne me mendin tonë, se nuk e kemi siguro, aty me që esha i qela, drejtori në keshit, me thëmë troq, edhe duhen të amarin ata. Se ato ndërtojnë edhe esh mes palatit, esh mes dursit. Edhe kanë qëllim që neve në qojnë sa më larkë, nga spitala, nga të në mbushën me në tyre, e të marin vendin. Jemi mosha e tretë, kemi dalë prej 9 vetësh me vinç privat, sepse dursi kishe shumë probleme dhe na vjen shumë keq që psum kështu. Ne tash i kërkojmë vetëm të na bëhet banesa, se jemi veti nanti, edhe kam fëmin 9 ditë që kemi nxjerrë në gërmadhat, e kemi qu direkt ke Amerikani për të vizitu, tha është engjëll dhe mos u tremni. Tjetëri 15 vjeç na hyri muri i komshive, kemi nxjerrë dhe komshit të tjerë nga gërmadhat. Nga kati 5 dolëm në katin e 3. Për Adrenet, ata tregojnë si janë drejtuar me letra institucioneve përfshirë edhe kryeministrin e vendit, por nuk kanë marrë një përgjigje konkrete. U lutëm shumë, prandaj kërkojmë këtë drejtën tonë të na ndihmoni. Kemi qenë letë kryeministrit, kemi shkuar ke bashkia, ke kryetare, ke nënkryetare, ke gjithë. Si përfundim, na thon prisi vazhdo 7 muaj. Përgjigja që ju ka ardhur nga kryeministri. Kryeministri s'kthen përgjigje fare. 20 letra kemi dërguar. Asnjë përgjigje. Vetëm këtu kanë thënë që do rregullohet, na kanë marrë me shpresë deri sot. Si përfundim, tani u nda shapi nga sheqeri që atje nuk e bëjnë se duhet ta marrin për vete. Edhe neve kushtiku përfundojmë. Ju lutemi shumë na ndihmoni, sepse ne pleq të arrim apo s'arrim, se dhe burrin e kam të smur. Arrim as arrim, deri sa të na sorolasin këto për të na bërë një ndërtesë të thjesht. Po riparohet gjithë dursi, bravo i qoftë. Po ndërtohen, kanë filluar ndërtimet të tjera, kanë qitë listën, ne s'kemi sfigurojmë. Nuk e di nga jemi ne dhe nga kemi ardhë, ne jemi dursak venali dhe nuk jemi që kemi ardhë nga bota huja po kërkojmë në një të padrejtësi. Jemi venali, kemi pagu taksa, i kemi shpia tona, kemi fëmi tanë, ja ku e keni fëmi në nënditë që ka dalë nga gërmadhat, ja ku është në e të sorolate mi disa herë me karocë, sepse nuk e di se e asho. Ju lutemi shumë në ndimoni, sepse jemi moshe të retë, janë fëmi të vegjël, jemi me halë, kemi dalë pa asë një gjë sepse shkallët në ushemën, dhe nuk në kanë futë se ka qenë rrezikshmëri jetë, nuk në kanë futë për asë një robë, për asë një gjë, pra naj kërkojmë që të në ndimoni. Ndërkohë, banorët i janë drejtuar Bashkisë Durrës për të marrë një zgjidhje për problematikën e krijuar pas shembjes së pallatit nga tërmeti i fund nëntorit, ku humbën jetën dy persona.